partinë demokratike nuk e dëmtojnë më. Që partia demokratike ka nevoj për një leadership të ri. Registrat vetëm zjedhja e kryetarit të ri. Se ke pra kryetarit të ri. Se deputetet e partisë të rrisë kanë qenë gjithmonë në vine partë balafaqimit me regjimin. Ka vetëm një rrugë që ju të votonit lirë dhe kjo rrugë është protesta, protesta dhe vetëm protesta. Po flitet se 43 deputetë të Partisë Demokratike kanë lënë më njën mosmarrveshjet dhe janë bashkuar. Sali Berisha dhe Gazmen Bardhi tani janë në një front kundër Edi Ramës. Një lëvizje që meriton vlerësim nga gjithkush që e do opozitën në Shqipëri, por kjo nuk mjafton. Vetëm në parlament do të jenë bashkë këta 43 deputetë apo dhe në bulevard kundër kryeministrit. A kanë forcë këta deputetë që të thërrasin popullin opozitar në protest në shesh përpara kryeministrisë? A kanë solidaritet këta se Edi Rama nuk rrëzohet me vot, por vetëm me rezistencë me popull? A do të harrojnë këta qefmbetje dhe interesat e tyre ku flitet për krejt popullin demokrat, apo përsëri do të fillojnë të rshajnë njëri tjetrin? A munden këta deputet të blokojnë kryeministrin dhe qeverinë në sallën e parlamentit, apo do të turen se kush flet më shumë dhe kush del më mirë në televizion? A do të qëndrojnë këta deputet me popullin opozitar në shesh ditë e natë, nëse protestuesit vendosin të mos ikin më nga sheshi? A do të kem frikë këta deputet kur t'i thërrasin ambasadën amerikane si një bashkuar me një nëngrad amerikane? A do të bien dakord këta deputet se vetëm të bashkuar mund të mundin Edi Ramën, apo do të fillojnë si qishin llogore duke sharë njëri tjetrin? A do t'a njohin këta deputet Sali Berishën si liderin shpirtëror të demokratëve? A do të mundet Sali Berisha të tërhiqet me kujdes për të gjetur një lider të ri përbashkues për krejt demokratët shqiptarë? A do ta suportoj Gazmen Bardhi kur Berisha të vazhdoj linjën e tij politike me argumentin se ka marrë 500.000 vota? A do të jetë edhe Ilir Meta në frontin e ri opozitar të 43 deputetëve? A do të vendos Sali Berisha të krijojë një parti të re, sepse Partinë Demokratike e ka marrë përfundimisht Lulzim Basha? A do të pranoj Gazmen Bardhi që kandidatët e përbashkët të Berishës të jenë përsëri në siglën e partisë e Ilir Metës në zgjedhjet e tjera? A do të jetë i gatshëm Sali Berisha t'i hapi ull një emër tjetër përbashkues si kryetar, i cili të jetë në një front të madh opozitar kundër Edi Ramës? A do të kërkoj Gazmen Bardhi që të jetë ai kryetari i Partisë Demokratike të vërtetë? Dhe e fundit, kur Sali Berisha dhe Gazmen Bardhi do të jenë bashkë në një tribunë proteste në sheshin përpara kryeministrisë për të vërtetuar publikisht se ata janë bashkë kundër kryeministrit? Sali Berisha dhe Gazmen Bardhi po përçan, atëherë nuk kemi më opozitë për demokratët. Ndaj dyshja, Berisha Bardhi do të jenë bashkë kundër bës tjetër që ka marrë Partinë Demokratike, pra Lulzim Basha. Të gjitha këto pyetje bëhen pasi aleanca e re Bardhi Berisha ka një vjesh të vështirë përpara. Editoriali Koha Jonë.